E tani shikues së dashur, rikthyem sërish bashk e do të diskutojmë për verën në Gjakov, e cila sjell atmosferën festive të një prej ngjarjeve më të papritura dhe më të pritura kulturore dhe muzikore, që janë ditët e shqiptarit. Rikthehen me një program të pasur, artistë të njohur dhe aktivitete që pritet të mbledhin mira vizitor nga Kosova, trojet shqiptare dhe diaspora. Po për të mësuar më shumë rreth përgatitjeve, programit dhe rësive të këtij edicioni, përmes një lidhje me Viber e kemi edhe koordinatorën e festivalit, Jeta Gërçari. Mirëmëngjesi zonja Jeta. Mirëmëngjesi Eza. Faleminderit shumë për kohën. Dhe tregona pak se çfarë na sjell ky edicion i si vjetëm të ditëve të shqiptarit. Po, pra, ditët e shqiptarit, ashtu si dy edicionet e kaluara, sjell gjitha ngjyrat më të bukura të shqiptarisë. Shqiptarët nga kudo trevat ku ndodhen, bashkohen bashkë në Gjakov për gjatë një muaji në 4 vikende për të festuar shqip, për të festuar artin shqiptar, kulturën shqiptare, letërsinë shqiptare, sportet shqip, domethënë gjithçka që është e bukur prej identitetit tonë kombëtar. Por cilat janë ato risitë kryesore që i dallojnë nga vitet e kaluara këtë vit? Po, kjo edicion, sikur edicionet e kaluara, fillimisht sjell 22 koncerte, sjell panele diskutimi, promovime librash, filma dhe dokumentar nga autor shqiptar, me tema të cilat shërbejnë komunitetit, edhe sjell po ashtu sikur vitin e kaluar koloninë e piktorëve mbar shqiptar, një aktivitet për të cilën ne jemi shumë mirënjohës dhe krenar që është në edicionin tonë. Ajo që parishtohet edicionit këtë vit, janë edhe aktivitetet sportive. Aktivitetet sportive dhe rekreative, domethënë janë paddleboard dhe kajak te kanjoni i Drinit, janë vizita apo hiking në 3 pika të caktuara në Gjeravic, në Koshare dhe Valbon. Qëllimisht këto përfaqësojnë bukuritë natyrore të vendit tonë, mirë po përfaqësojnë edhe një copës historie. Mandej kemi ecje në Shkugës, kemi met pilates në Parkun Alipodrimja, domethënë janë gjitha këto janë një plus i edicionit i cili nuk e kemi pas më herët. Kemi pas bashkëpunime të vogla në kuadër të aktiviteteve, mirë po jo në këtë nivel. Dhe kërcimet e urës shajt, po ashtu janë sikur vitin e kaluar, gorat nga ura fshajt prej kërcysve të ndryshëm. Të gjitha këto aktivitete si po i presin qytetarët dhe sa po janë të gatshëm që të marrin pjesë në këto aktivitete të shumta? Entuziazmi është shumë i madh, jo vetëm Gjakov, por edhe për rreth kemi mesazhe pafund, sidomos edhe prej diasporës, prej Shqipërisë, ne ja një numër përqindje e madhe vizitorëve tonë në festival janë nga Shqipëria, nga treva të ndryshme. Edhe entuziazmi ynë është shumë i madh, është një festival që i përfshin gjithë, është një ndjenjë komuniteti gjatë këtyre ditëve në Gjakov, po jo vetëm gjatë këtyre ditëve. Gjakova njihet si qytet ku komuniteti ka nivel të madh të angazhimit, kështu që jemi shumë të lumtur me fillu. Por cilat janë ata emrat më të njohur që do të ngjiten në skenë? Po, në skenën Qashia e Vjetër, që është skena, domethënë janë 3 skena, tek Qashia Jupa, Valipodrimi dhe Qashia Vjetër. Kryesisht në zonën e Qashisë realizohet festivali. Tek skena e madhe në fund mbrëmjes me fillim në ora 10, do të jetë Eugen Bushpepa, Alban Senderaj, Elita Pez, grupi Minatori, do të ketë Rona Nishliu, e cila vjen për të parë në këtë festival, mandej Don't Listen to Your Neighbors, Orkestra është një house band, me thonë, prej edicionit parë, e cila me të vërtet ka kriju lidhje me audiencën e festivalit tonë, dhe nata do të përmbyllet me 3 muskutierët, me një nostalgji të madhe prej artistëve tonë të mëdhenj shqiptar, Aleksandër Gjuka, Alton Deta dhe Retan Markoshi. Pos Ronës që përmendet që është për herë të parë, ka artistë tjerë për herë të parë që kanë shprehur dëshirën, por edhe kanë me performu për herë të parë? Për herë të parë do të performoj, për shembull, grupi Minatori është për herë të parë në festival. Elita Pes është për herë të parë në festival. Alban Skenderaj në festivalin tonë është për herë të parë dhe ka vite që nuk ka performuar në Gjakov. Mandej emra të tjerë kryesisht kanë qenë, në bazi për shembull do të jetë prap, edhe ai është shumë i mirëpritur prej audiencës festivalit. Në Gjakov ka dashamirës shumë të madh.
të mëdhenj, për tjerë kam mendoj që kanë qenë edhe më parë. Cila natë mendon që do të jetë më e frekuentuara? Ajo që ka ndodhur në Gjakov gjatë këtyre ditëve është që mbi popullohet edhe kudo në rrugë, parkingje, hotele, shumë shpesh ka ndodhur që janë stërngarkuar dhe nuk ka pas vende më. Nuk ditëm cila natë, por ditëm që Gjakova këto ditë ka me qenë shumë e bukur. Është gjithmonë mirë, por këto ditë ka me qenë shumë ka me vlu prej shqiptarisë. Por si gjithmonë të gjithë e kanë atë problemin e sigurisë. Si janë marrë masat për siguri gjatë atyre netëve? Po, për fat mirë në të gjitha edicionet deri tash, festivali organizohet nga Fondacioni për Gjakovën, i cili organizon edhe festivalin Ditët e Nëntorit, edhe është edicioni secili festival për tyre është edicioni i 5. Deri tash kemi pas një bashkëpunim të ngushtë me Policinë e Kosovës dhe për fat mirë nuk ka pas asnjë incident, sado që masa ka qenë e madhe. Ne bashkëpunojmë ngushtë me Policinë, me Drejtorinë e Shëndetësisë dhe Drejtorinë për shërbime për mirëqenie, domethënë ka prani të ambulantës, të zërfiksave të policëve, edhe kjo na bën edhe neve mundi ma rehat, ma të sigurt, ashtu edhe audiencën. Sipas jush si koordinatore e festivalit, sa mendon që ndikon ky festival në ekonominë e qytetit të Gjakovës? Një prej misioneve, qëllimeve të Fondacionit për Gjakovës është ky, pra promovimi i turizmit kulturor, identitetit kombëtar dhe ndikimi në qytet dhe në vend në përgjithësi përmes aktiviteteve kulturore për nxitjen e zhvillimit të ekonomisë, të jetës sociale edhe kulturës. Kjo është që kemi parë na për fillimit të edicionit të parë, është që secilën herë më shumë festivali ka kontribu zhvillimit të bizneseve të vogla sidomos, jemi shumë të lumtur për këtë fakt, e mandej edhe në jetën ekonomike dhe sociale në qytet. Janë shenjat cilat vrehen në qytet edhe gradualisht Fondacioni po arrin këtë qëllim. Por tu i përmend të gjitha ato aktivitete që i përmend edhe në fillim, tregon pak se cili ka qenë ai organizimi më sfidues? Organizimi më sfidues. Festivali shtrihet për gjatë një muaji, pra ka pas rast që brenda një festivali kanë qenë më shumë se 300 pjesëmarrës, artistë, autor, piktor. Dhe këtë këto e bojnë që përtej faktit që është një program shumë multidisciplinar, është edhe sfidë e madhe këta njerëz me u koordinu, me u ndot kënaqur, me pas këtë kërkesat që me ju përgjigj kërkesave që padyshim ju ka nevojë vazhdimisht. Ndoshta sfida është kur ka grupe të mëdha, grupe kërkesa më specifike për shkak të llojit të aktivitetit. Kjo ka qenë sfidë, mirë po kryesisht e bukur e këtij festivali është që është një ndjenjë që nuk jemi vetëm as ne si organizator, as të tjerë si pjesëmarrës, as të tjerë si audiencë, sepse është një ndjenjë që gjithë bashkë po kontribuojmë për qytetin, po kontribuojmë diçka bukur me ndodh, kështu që kur ka pas sfida, gjithmonë jemi drejtuar te dikush, te njëri tjetri edhe është zgjidhur. Tregon pak ju si organizator të këtij festivali, sa janë ato përgatitjet që filloni më herët për këtë festival? Shumë herët janë, muj me thonë që na programin kryesisht një pjesë madhe kemi pas finalizuar në fund nëntorit, në fillim dhjetorit, edhe prej atëherë kemi filluar me përgatitjet e para, ka 2-3 muaj që na punojmë intensivisht për festivalin, dhe tash kemi shpytjet e asaj pune. A ka ndonjë moment gjatë festivalit që ju personalisht e presni me padurim? Se besoj që ju si koordinatore e festivalit i dini ato pikat kryesore cilat janë... Po, unë po them sinqerisht e pres datën 9 gusht, është dita e fundit të festivalit, jo pse mbaron festivali as pak, po sepse me këtë datë do të ndodh një aktivitet shumë i veçantë që unë kam me shumë kështu jam të prit me shumë me thonë emocionalitet edhe. Me datën 9 gusht bëhet parada me veshje tradicionale. Vinë shqiptar për këtë gjitha zonave ku ka shqiptar me veshjet e krahinave tyre. Na e kemi ftuar aty ku
ku ndodhen veshjet më të vjetra që janë përcjell ndër breza, sikur gjubleta, sikur ku diu veshje tjera, edhe parakalojnë, bojnë një marshim nëpër qytet dhe në fund mblidhen për ekspozim tek Parku Ali Podrimja. Është shumë bukur me i pa këto veshje të cilat ndoshta nuk i shohim më aq shpesh. Dhe aty do të kemi një manifestim të kulturës dhe të trashëgimisë tonë. Edhe unë më pres me ndodha jenë atë. Por pse Po ashtu audienca edhe aty do të ketë edhe kod veshjes, po është një thirrje cilën ne do ta bëjmë vazhdimisht, kushdo që vjen atë natë, vjen me rroba kombëtare. Nëse jo do ta lësh një brez, një ples, një lek, një diçka. Por pse mendon që duhet të vinë qytetarë të qyteteve tjera në Gjakov pikërisht për këtë festival? Pse mendon si ja vlen? Unë di që do të vinë, por pse duhet vinë është shumë më thjeshtë. Çdo kush që ndin veten shqiptar, që do me festu shqip, që do me ngu këngë më të bukura, të cilat na vazhdimisht na kanë përcjell nëpër gjenerata dhe vazhdojnë sot me na përcjell. Kush do me ndëgju muzikë mirëfill shqip, kush do me pa artin shqiptar, me pa filma shqip edhe me uni me një komunitet ku na jemi një komb i madh. Le të vjen Gjakov, mirë se vjen Gjakov, aty do të ketë festë me ngjyrat më të bukura shqiptarisë që thash fillim. Edhe njëherë për të gjithë publikun që janë duke na shikuar dhe duke na ndjekur në këto momente, tregona pak kur fillon festivali dhe kur mbaron. Festivali fillon me 17. Po. Festivali fillon me 17 korrekt deri në nëngushtë. Çdo premte, shtunë dhe diele në Gjakov bëhet festivali i ditët e shqiptarit. Gjitha aktivitetet fillojnë prej orës 8 në mbrëmje, përveç aktivitetet sportive që janë gjitha shumica, pjesa më e madhe shtunën dhe dielen, apo dielen janë edhe ato tjera të hiking. Pra, çdo kush mund të marrë në Gjakov, mbrëmje me pa një koncert, 3 koncerte shumë të mira, një panel diskutimi, një film, mandej mu zgjun nesër mëngjes me bo pak aktivitet sportive dhe në mbrëmje në ardhshme po ashtu me vazhdu me pa koncerte, edhe dielen me shku me një lokacion të bukur, hiking, ku diu në Valbun, Koshare, Gjeravic. Pra kjo është një vikend i cili ju pret nëse vini në Gjakov të premte në mbrëmje, edhe nëse vini ditëve tjera na e mirëpresim, është përgjatë një muaji i hapur. Faleminderit shumë zonja Jeta për të gjitha këto informacione dhe faleminderit shumë që gjete kohën që t'i ndojmë bashkë dhe shpresoj shumë që përgatitjet që keni filluar që modi të shkojnë sa më mirë dhe sa më lehtë dhe festivalit të jetë në çdo mënyrë perfekte. Faleminderit, Eza, faleminderit për hapësirën e ju uroj një ditë bukur. Faleminderit shumë.